Ullët e parat në institutet e urit kanë ndodhë një diçka e cila është e të mërshme. Është diçka e cila nuk përkën asë me anën humanitetit njërzore, asë me veçanje njërzore. Duhet jesh ju njërzore që të bëhet një diçka e tjilë, si dhe mas gjdo kundë, gjdo edhe në shtëpjit e dikuj mirë, po si dhe mas në objekte të arë. Është e papranushme. Pra personi që e vodhe arkën juri këtu me forcë? Po personi që ka vodhë arkën, shihën edhe në pamje të videoingjizimeve të kamerave, ku falenderoj shumë një aktivist të xhamisë, Blerim Shaban Malokun, që ka qenë donatori këtyre kamerave, dhe falë tyre kemi parë çdo lëvizje të atij personi që ka bërë këtë akt të papranueshëm. Sa pore mbjell? Se për këtë anës, se sa para kanë qenë në arkën e xhamisë, cila ka shërby për nevojat e xhamisë, është bordi i xhamisë cili i ka kontrollua dhe i ka ditur çdo detaj. Sa? Nuk e di, ka qenë është bordi i xhamisë cili mbjerët me çështje. Pra, hoqë për shka jam përdorë të parë, cili ka qenë destinimi këtyre njëtë? Po këto para shijet kjartë edhe në atë bishkrimi që ka qenë bi arkën e xhamisë. Këto para janë përdorë për pamirësi, janë përdorë për xhami, për nevojat saj, mirë mbajtje xhamis, rrymë, apo çka do që ka pas nevojë xhamia, ka qenë për kësaj orke, kemi pas raste edhe kemi ndihmu njerëzve që ata vullnetarët edhe komuniteti i fshatit Bëllëpoj, që për mua janë të jashtëzakonshëm, janë njerëz mërzirë dhe shumë human, ku pushin edhe pamjet e xhamisë, pra këto dy vitet e fundit kanë kontribuar këta bashkëtarë që unë i vlerësoj shumë, edhe të hyhet në atë formë në këtë xhami për të marrur dhirsën e sadakës besimtarëve të besimit islam, është diçka që edhe fetarisht, po edhe ana njerëzore, edhe ligji nuk e pranon, është një akt i shëmtuar. Madje me këtë parë ju keni pagu edhe pagat e punëtorëve që punojnë këtu që mirëmbajnë xhamin sakt? Pa, themi paga një mbështetje simbolike e atyre cilët e mirëmbajnë këtë xhamin që është higjienike. Po kemi paguar edhe rrymën e xhamis, kemi pas raste edhe aksione, kemi marrë edhe në fshat. Edhe në fshat nga... Kështë i rapor. Kom bisedu edhe me bashkëtarët edhe me kryetarin e kësaj xhamie, Kadri Avdiun, i cili tregon gjatë përvojës e tina që është edhe iniciatori i parë i temeleve kësaj xhamie bashkë me bashkëtarët, nuk ka ndodhur asnjëherë të ketë një diçka të tillë. Një metode të tillë e hyrjes fshehurave në xhami është përdorur në një xhami këtu afër, po dyshoj nga po. Kam informacione që është përdorur edhe një xhami këtu afër, pothuajse të njëjtën ditë, ndoshta dalë me orë, me forcë është vjedhë ato, është vjedhë arka e xhamisë. Si duket a ludon tek i njëjti person apo ai grup që ka qenë i organizuar? Policia ka qenë, i ka marrë provat në rastin? Policia e Kosovës, në veçanti stacioni komunës së Podujevës, është për çdo lakmi, i cili punon jashtëzakonisht i gatshëm për qytetarët Llapjan. Ata më njëherë janë përzgjedhur ftesës sonë dhe asaj informacioni që ja kemi dhënë. Kanë ardhur më njëherë dy patrulla, kanë ardhur hetues, i kanë marrë pamjet e tyre, kanë vazhduar më njëherë me hulumtim.